Jeni kanë namazli, plus një marrë. Shumë. Fal namaz, sa s'ka nxanë deka se me të nxanë deka, ke që ki punë të Allah, te për ke që ki. Edhe në stan të fillim ke gabu, ti kur je fal msheft, nuk fal na msheft. Vjerri në më dasht është lëmda, mos më dasht, jo të me dësh, jo pjepi dësh. Para se mu martu, jena konë shumë të angazhum në namaz edhe aktivitete fetare. O, jam konë shumë afër mbulesës, edhe tash ka ndryshu krejt gjendja. Se di, jam një gjendje shumë të keqe, as nuk falna, as nuk e di qa me bo. E ka në rrugë Zotit, dalë në rrugë dreqit. Borri në rrugë Zotit, dalë në rrugë dreqit. Kështu që mas pari ti fajso vetën tane. Mas pari vetën tane ti fajso. Kush namazin nuk të ka shti me la me zor. Edhe në stan të fillim ke gabu ti kur je fal msheft, nuk fal na msheft. Vjerri në më dasht është lëmda, mos më dasht, jo të me dësh, jo pjepi dësh. Njani dësh për marrëm këtu. Fundja edhe burrët nëse nevoja. Unë kam parime jam muslimane, pas të burrën fetar pas ko namaz. Këtu janë vijat kuqe. Vjehrria namaz tem nuk kanë punë. Në Ramazan tem nuk kanë punë. Vjehrria e mi kanë punë raporte me ta. Po që e përket me personalisht dhe që bëjnë dhomën tem, unë vetë, dhe që dalën në rrugë, për izat Zotit lem në rahat. Lem në rahat. Se s'jem kaj veti. Andaj, mos u ladhni, Se veç jam dëlli për zemrës, e ty bënjem ka e veti. Kur për jetë? Jo juve, pasit burrin tem, e shqyrë që Allah se ka që më nalë për namazit, as kërkën dënja s'ta veti, sa të kam shpirt, jo. Po ti, falë njërë më sheftë, falë në tanë, falë në këtanë, dikur janë, ja, ku të diun që ka shku gradualisht, deri sa këllë namazin. Fajso vetë vetën tanë e motër, së pari nësi aty. Tani burri vetë vetën e vet, taj të dytë bashkë njani tjetrin. Nësë falja namaz, sa s'ka nxanë deka se me të nxanë deka, ke që ki punë të Allah, te për ke që ki. A pshet se ka në për ka ditë për mbulesë, se ka ditë i madhe Zot. Se kanë kërkun të të mbulesës ti. Ti veç ke pas, ke pas se mendime për mbulesë, por shpirtnisht nuk e kanë për ka ditë për mbulesë. E, më i mbotë. Me hi namaz, me la namaz, ke bje me hi n'din e me dalë prej dinit. Në formën tjetër, pa ekzagjeru. Me hi namaz, me la namaz. La ilaha illallah. O Zot, më sa më shpirtin pa namaz, ja Rabbi.